U përmend miq të dashur, siguria e fëmijëve në internet, ndërsa humbja me orë të tëra e fëmijëve në internet ka sjell edhe rreziqe jo vetëm dobi. Madje nëse do të duhet bëj një balans midis të dyjave, atëherë efektet negative janë shumë të mëdha sesa dobit që kanë marrë fëmijët nga çasja e tyre e vazhdueshme në internet. Arsyeja thjesht është sepse ata qasën në shumë adresa të mundshme të cilat i hedhin fëmijët sikur dalgët e detit në një breg të panjohur, gjë që mund të dëmtoj shumë ata për të ardhmen. Dihet që ka shumë vepaqe që sjellin pamje cilat nuk janë fare adekuate për fëmijët e që në momentin që ata kyçën në internet, absolutisht që mund të kenë qasje në video pamje të tilla. E qendra për studimet e avancuara FIT për shumë vjet, po merret intensivisht me studimin e asaj se si do të mund t'ja dilnim që fëmijët tanë t'i largojmë, eventualisht reduktojmë numrin e orëve që ata i kalojnë në qasje në internet. Dhe së fundmi ata po promovojnë aktivitetet e shumë të cilat i kanë shënuar gjatë gjithë këti viti për përdorimin e internetit në mënyrë të sigurt dhe të përgjeshme nga ana e fëmijëve, ndërsa për gjitha këto në studion e Bonbonit është ftuar drejtoresha e Qendrës për Studimet e Avancuara, Teuta Zymberi. Mirë se vjen takimin ton. Mirë se gjej, Dona. Unë e thash, nuk ka ndoshta 2 vjet ose edhe më pak kur ne kemi pasur pikrisht në këtë studio një debat kushtuar sigurisë së fëmijëve në internet, dhe që nga jo kohë marë parasysh edhe vite më parë, ju nuk jeni ndalur duke u lumtuar mundësit se si të dilet nga kjo situatë në cilën janë përfshirë në veçanti fëmijët në këtë kohë. E me sa duket, prindrit po ndihen të vegjël për t'i shpëtuar ata nga interneti në të cilin kanë qasje gati gjithë ditën. Çfarë po ndodh? Po, Qendra për Studimet Avancuara FIT është vetëm nga viti 2012 duke punu ekskluzivisht në këtë temë. Ne këtë vit në bashkëpunim me Save the Children kemi bërë një hulumtim dikund me 1150 fëmijë të gjitha qyteteve të Kosovës dhe si rezultat kemi nxjerrë këtë raport ku janë të detajuara të gjitha të dhënat nga ky hulumtim. Pas publikimit dhënave nga ky hulumtim e kemi pa të arsyeshme që të vazhdojmë edhe më tutje me projektin, duke i pa që rreziqet që latë ju ka nosën fëmive janë me të vërtet shumë të mdoja, dhe fëmit fatkecisht nuk din të mbrohen nga këto rreziqe. Po, nga ana tjetër, edhe prindrit, edhe arsimtarët, edhe edukatorët në përgjithsi, nuk janë edhe aqë të përgaditun në këtë fushë, dhe thënë, në mbrojtjen e fëmive në internet. Ashtë në pikë pyetje që është e përgaditjes, apo mos vedisimi mjaftueshëm për edukimin e fëmive ta në këtë aspekt? Pikërisht mos vedisimi është në pyetje. Marë parasysh rreziqet që ju kanë nosën fëmive nga përdurimi vazhdueshëm dhe i pa kontrolin internetit? Shpesh në biseda që kemi, apo në ligjëratat cilat ja u ofrojmë prindërve, ata ndihën të hutuar, kur ju të regojmë ne për rreziqet cilat janë në internet. Me thëmë, para prakisht ata nuk janë të njoftum, nuk e din qëfar fshej prapa vetës interneti. Shpesh ata mendojnë që po ju bëjnë nderë fëmive, kur ja u blejnë një telefon të menqur, apo një tablet, qoftë një laptop, mirë po nuk e din se në atë moment ata edhe i kanë rreziku fëmijët e tyre. Do të thënë, deri sot i a blen fëmijës një pajisje, duhesh që spaku paraprakisht të përgaditesh edhe t'i lexosh edhe anën e rrezikshme apo anën e dëmshme që mund të shkaktoj ajo pajisje. Mirë, sot e bëhet përmbyllje e aktiviteteve të këtij projekti që po e përmendim tani, promovimi i përdorimit të internetit në mënyrë të sigurt dhe të përgjeshme nga ana e fëmijëve, si po e përmbyllni në vitin 2014, marë parasysh aktivitetet e një pas njëshme që keni pasur në kuadër këtij projekti. Po, a mendoni që keni mbrit rezultatet që i keni parapar? Mund të them se i kemi mbri, ndoshta jo 100%, po me gjitha të pjesa më madhe e atyne që i kemi synune, është realizuar. Po them pas publikimit të këtyne dhënave në muajin mars, ne me njëherë kemi fillu edhe fushatën vedisuse me prindër, me fëmi dhe me arsimtar. Kryesisht në 7 qytetit më të mëdha të Kosovës, me shkollat me të cilat ne si organizat jemi në bashkëpunim, së bashku me Save the Children. Në kuadër të këtyre aktiviteteve, ka pas ligjërata për
vedisimin e prindërve, me thënë, kemi pas dikun muaj në qershor, pak sa, para se të përmbyllet viti shkollor, në mënyrë që ata të din gjatë verës të imbrojnë sa do pak fëmijëve, s'paku ta din që ka rreziqe, sepse fëmijë gjatë verës e përdorin internetin më shumë, asi kanë kohë të lirë më shumë, edhe me fëmijë po ashtu. Prej muajit shtator kemi vazhdu po me intenzitet të madh me, po ashtu me arsimtar, mënyrë që edhe ata të në një farë mënyre s'paku sa i përket asaj sa fëmijë të përdorin internetin në shkollë, të jenë të përgatitur që të mbrojnë fëmijët nga këto rreziqe. Me fëmijë kemi pas aktivitete po ashtu prapë në shtator, në tetor, në nëntor vazhdimisht, me temat ndryshme, duke i njoftu ata për rreziqet, duke i ofruar mundësi si të mbrohen nga këto rreziqe dhe duke i ofruar njëkohësisht edhe mundësi si të mbrohen, si të jenë sigur gjatë shfletimit në internet. Do të thonë duke i ofruar edhe këtë anën e sigurisë teknike. Sa i përket. Ma parasysh bisedat, intervistat që keni pasur me fëmijët për hartimin e këtij raporti për cilin po flasim, ka ndodhur që ata të kenë hasur në pamje video të cilat nuk janë adekuate për moshën e tyre? Kanë treguar përvoja të tilla? Zakonisht jemi mundu që kur kemi... Sepse besoj që në të aspekt ata mund të ngurojnë për të treguar se çfarë kanë parë. Ajo që ne kemi pa të udhës, ka qenë që bisedat me fëmijët në përshkolla të zhvillojmë vetëm me fëmijët, pa prezencën e arsimtarëve dhe pa prezencën e prindërve. Atëherë fëmijët janë liru më shumë, edhe fatkeqësisht ka shumë raste, na kanë tregu shumë raste, cilat ata i kanë përjetu qoftë personalisht, apo që ju kanë ndodhë shokve dhe shoqeve të shkollës së tyre ku ata janë. Më thënë, ka shumë raste të keq përdorimeve, sidomos gjatë përdorimit të rrjeteve sociale dhe në veçanti gjatë përdorimit të Facebookut. Por, zonja Zymeri, çfarë duhet bëjnë prindërit në të rast? Ne vazhdimisht e cekim që prindërit nuk duhet të andalojnë fëmijëve internetin. Me thonë, jemi për atë që fëmijët ta përdorin internetin, mirë po prindërit duhet të jenë shumë të kujdesshëm se si po e përdorin fëmijët. Ajo që është më rëndësishmja është që të bisedojnë me fëmijët sa më shumë, me thonë, rreth rreziqeve dhe rreth sigurisë internetit. Një tjetër këshill që vazhdimisht u japim prindërve është që mundësisht, nëse nuk është e nevojshme, mos të blejmë fëmijëve telefona me internet dhe me kamerë. Më thënë, ajo që ka ne preferojmë është, nëse fëmija me të vërtet ka nevoj për telefon, t'ja blej një telefon thjesht, me cilin mundet të komunikoj me fëmijën çdo moment, mirë po jo telefona me internet, jo telefona me kamerë, nëse veç ata paraprakisht nuk e kanë ide, nëse nuk din si t'i mbrojnë. Sepse atëherë, kur fëmija ka qasje në internet çdo kohë, në telefon të vetin, ma nuk e kena në kontrolë, është shumë vështirë ta kontrolosh. A e keni gjetur për krajën e mësë më dhënësve për gjithë këtë punë? Po, kryesisht me shkolla që jemi në bashkëpunim, kemi për krajën e mësë më dhënësve, edhe për krajën e drejtorive të shkollave, drejtorive komunale, me që rast të shprehi, këtu i falenderoj masive që është një medium publik. Me arsimtartë, kemi punu me arsimtartë e klasëve të pesta, arsimtartë e edukatës qytetare dhe arsimtartë e lëndës TIC, dhe me thënë që japin teknologi informative. Jemi mundu që me këta të organizojmë ligjërata në atë mënyrë që spaku mërënda një ore shkollore, po sahar që është që ata e shohin të në nevojshme të bisedojmë me fëmit, ju kemi ofru materialet të shumëta, një ndërkëto është edhe kjo broshura, do me thëmë për arsimtar, që është e dedikume kryesisht vetëm për mësim dhënës. Ndoshta këto janë disa këshilla shumë elementare, mirë po gjatë ligjëratave ne ju kemi ofru edhe shumë materialet të tjera, po ashtu është webfaqja internetisigur.org, është webfaqja e menaxhuar nga organizata FIT, e cila ofron shumë këshilla dhe shumë mundësit mira, si për prind, për arsimtar, për nxënës, në aspektin e sigurisë. Por, krahas prindërve dhe mësimdhënësve, a do duhet që edhe institucionet kompetente në të rast të miren me këto çështje? Po. Eventualisht ketë kufizime sa i përket çështjeve. Është shumë e rëndësishme që të bëhet diçka më konkrete në suaza institucionale. Sepse logaritët që 12% të gjitha websajteve në internet janë pornografike, me përmbajtje pornografike, në cilat eventualisht edhe fëmijët mund të kenë çështje. Po, dhënat nga këj hullumtimi jonë ka ndalë që 38% e fëmijëve kosovar
e shikojnë çdo ditë ose gati çdo ditë pamje pornografike. Thonë është një shifër bukurë lart. Ajo që e përmendet sa i përket institucioneve, është ne si shoqëri civile jemi të pafuqishëm të veprojmë gjithka, të japim informata në çdo cept Kosovës. Nëse nuk veprohet diçka bashkarisht, atëherë sigurisht që nuk do të ketë suksesin e pritur. Besoj që shumë shpejt vetëm është në hartim e si për një strategji për këtë temë, edhe e cila i ka të përfshime edhe Ministrinë e Arsimit, edhe institucionet tjera qeveritare, po edhe institucionet si është regulatori i telefonisë dhe i telekomunikacionit, është e përfshirë edhe, jenë të përfshira edhe shpërndarësit e internetit, dhe më thonë IPKO, Vala, edhe Kujtesa dhe gjithë operatorët tjerë, mënyrë që të gjithë së bashku të mundohemi të ofrojmë fëmijëve, bile spaku fëmijëve, një qasja në internet pak më të sigurt. Dhe do të vazhdojnë edhe në vitin 2015 me këto projekt? Po, ky në fakt ka qenë vetëm një pilot projekt, sepse kemi punu vetëm me 7 shkolla të qyteteve të ndryshme të Kosovës. Besoj që në vitin 2015 do të vazhdojmë, ndoshta me ndonjë format tjetër, ndoshta më tepër do të jemi të pranishëm në media në mënyrë që të arrijë informacione më shpejt tek prindërit edhe te fëmijët, sepse është pak më e vështirë puna me prind. Sot jemi të gjithë dëshmitarë që jeta është bërë shumë dinamike, prindrit janë të zënë me punë, edhe është vështirë që ti grumbullosh prindrit qoftë në shkollë apo në çfarëdo institucioni tjetër në mënyrë që të tu ofrosh këshillat. Mendoj që kjo përmes mediumeve publike është shumë efikase dhe shumë më e shpejt informata mrin deri te destinacioni. Por pavarësisht vështirësive, sfidave, ju nuk jeni ndalur me shumë vullnet që 2 vjet intensivisht po mirin me këtë punë. Besoj që nuk ka qenë e lehtë. Jo, nuk ka qenë as pak e lehtë. Se cila punë do shta i ka sfidat e veta, po ashtu edhe kjo. Mirë po, kur në fund dhe shë rezultatin e punës tënde, atëherë shpërblimi ma i madhë është kjo. Ne sot e patëm një aktivitet, një ceremoni të vogël, për përmbylljen e aktiviteteve që i kemi bërë gjatë këti viti në këtë aspekt. Në kuadër të kësaj ceremonie, patëm edhe një garë në mes të nxënësve të këtyre shkollave, cilët kam punuar filmat të metrazhit shkurt, me mesazhe nga kjo temë. Më thënë, ishte shumë impresionuese, ti shohësh se si fëmijët pa ndihmën e askujt, vetë janë bërë regjisor, vetë skenarist, vetë aktor, dhe i kanë bërë me mundësit e veta, i kanë bërë këta filmat shkurt. Shkolla e cila u shpallë fituse në bazë të juris, që ishte një juri profesionale, ishte shkolla në infrashre i Prishtinës me vendin e parë që e zuri, edhe shkolla e Ferizaj të Fikçanga, më duket vendi dytë, dhe vendi treti takoj shkollës nga Gjakova, shkollës Zekiria Regja. Kur përmendet rolin që luan shoqëria civile për një vend, për një shoqëri, është vërtet e pa diskutueshme, me gjitha të edhe ju i keni sfidat e juaja në aspektin e funksionimit, veprimit, sepse varreni nga donacionet në mandet e cilave ju do të realizoni projektet. Ju e thatë që donin që më tejt shpërndani dhe në vendet e tjera të Kosovës, sepse keni pasur vetëm si pilot projekt. A keni mbështetje që për vitin 2014 të vazhdoni më tejt? Po, në gjatë këti vitin e kemi bashkëpunu, do me thënë, kemi qenë në partneritet me Save the Children në Kosovë. Projektin do të vazhdojmë prapë me Save the Children, ata në kanë bështet dhe në mbështesim vazhdimisht në zhvillimin dhe në ruajtjen, pasi që ekskluzivisht ata miren me të drejtat e fëmijëve, me dhunën ndaj fëmijëve, edhe masi edhe kjo temë hynë aty, ata në kanë bështet dhe po në mbështesim vazhdimisht. Unë po shpresoj që gjithçka të shkoj mirë dhe po besoj që do ta keni edhe për krajnë takimin tonë të pas ditës, që të informojmë sa më shumë prindrit dhe gjithë ata që përfshihen në këtë fushë. Mi faleminderit. Ishte kënaqësi, Zonja Cymbere. Faleminderit.